Do të njësot në teatrin Ariston të qytetit të Sanremos festivali 72 i këngës italiane. Më shumë informacione nga ky event do të na sjell kolegja jonë në Rom, Alba Kepi. Albën e kam në lidhje të drejtë për drejtë. Alba, përshëndetje, sa këngëtar do të marrin pjesë si vjet në festival dhe ka mes tyre artistë shqiptar? Është një nga eventet më të pritura për publikun italian, janë 25 këngëtarë që do të performojnë gjatë 5 ditëve të festivalit. Nuk kemi asnjë shqiptar në edicionin e 72 pra të si vjetëm, por kujtojmë se Sanremo ka qenë një skenë mjaft e rëndësishme për këngëtarë shqiptarë që tek Ana Oksa, Eksa Lila dhe deri në fund ke Ermal Meta. Si vjet nuk kemi asnjë artist shqiptar, kemi 25 këngëtarë me cilëve dhe emrat succession të këngës italiane, të njohur, si që Aniva Zaniki, Massimo Ranieri, e të tjerë dhe cilë do të performojnë në dy ditët e para, ndërsa dita e tretë, nata e tretë pra, do të dedikohet këngëve cover të muzikës italiane të viteve 60, 70, 80 dhe 90 dhe në natën finale, ku do të kemi bashkëpalljen e fituesit. Është një festival i specifik për të tretin vit randazi, drejtohet nga prezantuesi Amadeus, i cili do të ketë të pak të natën e parë, kraun e tij të djathtë, që është Showman i Fiorello, por dhe një festival i cili ka zgjedhur të bëjë homazh kinemazës italiane, pasi në 5 muaj e tij, Amadeus do shoqërohet nga 5 aktore të njohura të kinemazës italiane, Sabina Perilli, Onela Muti, aktore të reja të kinemazës sotme, dhe një aktore transgender që është Drusilla Power, një personazh mjaft ekstravagant, por me një sukses në rrjetet sociale. Përsa i përket shqiptarëve, pyetjet që ti the, ishte mjaft i pritur si star internacional i ftuar special, këngëtarja Dua Lipa, por që për shkak të Covid, nuk e di se çka ndodhur, ajo e ka anulluar pranimin e saj. Megjithatë, ne shpresojmë një fest në këtë festivali dhe prezantuesi dhe drejtori artistik Amadeus është i kyçur për sa i përket starëve internacionale, duke pasur parasysh situatën në të cilën ndodhemi. Alba, një vit më parë për shkak pandemisë Sanremo u zhvillua pa praninë e publikut në sallë. Këtë vit si është menduar nga organizatorët? Në fakt, ka qenë nga kushtet, nëse do të bëhej përsëri pa publiku në sallë, nuk do të kishte kuptim. Amadeus insistoi që është në fillim dhe si vjet rikthehet publiku në sallë, rikthehet hyria e gazetarëve në sallë. Kemi pra një festival siç e mësuar për ta parë gjithmonë, por gjithmonë duke respektuar rregullat normat anti-Covid me kontrollet e dura, me Green Passin e dur dhe me ato teste që bëhen çdo 24 orë. Në qartë. Alba Kepi, të falenderoj. Ishim drejt për drejt me gazetaren tonë në Rom për festivalin e 72 të Sanremo, që zhvillohet çdo vit në Itali.